Specialistë sektorit qarkullimit rrugor arrestuan në flagrancë shtetasin GX 32 vjeç banues në Korçë, pasi u kap duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Në vijim të informacionit paraprak të dhënë ditën e djeshme, në aksin rrugor Maliq Korçë, ku ngeli i dëmtuar shtetasi OK, ju informojmë se specialistë sektorit qarkullimit rrugor referuan materialet në prokurori ku filloi procedimi penal për këtë shtetas për veprën penale të shkeljes së rregullave të qarkullimit rrugor. Specialistë për hetimin e krimeve ekonomike e financiare referuan materialet në prokurori ku filloi procedimi penal për shtetasin JK 33 vjeç, banues në Pirg Maliq, pasi në aksin rrugor ponçar bilisht, gjatë kontrollit në automjetin e tij, shërbimet e policisë zgjetën dhe sekuestruan një sasi duani që dyshohet se 33 vjeçari e ka futur kontraband nga Greqia. Specialistë për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Maliq referuan materialet në prokurori ku filloi procedimi penal për shtetasit KL pasi u kap duke kryer punime ndërtimi pa leje, VR 58 vjeç banues në Korçë, pasi dyshohet se me vetë gjyqësi i ka hequr disa shtylla në kufirin ndarës midis tokës së tij dhe vllait të tij. AÇ 42 vjeç banues në Dushar, pasi ka goditur me sende të forta një 42 vjeçar për motive të dobta. Specialistë për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Korçë arrestuan flagrancë shtetasin VX 39 vjeç, banues po në Korçë, pasi dyshohet se ka ushtruar dhunë ndaj babait të tij. Po nga këta specialistë u referuan materialet në prokurori ku filloi procedimi penal për shtetasit SP, pasi u kap duke kryer punime ndërtimi pa leje për një 10 vjeçar për veprën penale të shkatërimit të pronës me zjarr nga pakujdesia, pasi duke luajtur nga balkoni i banesës së tij në lagjen nr. 9 në Korçë, ka hedhur një tampon shkume të ndezur, e cila ka rënë mbi një automjet, i cili si pasojë e flakëve është djegur plotësisht. Specialistë e hetimit të narkotikëve referuan materialet në prokurori ku filloi procedimi penal për shtetasin MÇ 27 vjeç, banues në Tiranë, pasi gjatë kontrollit fizik ju gjedhe ju sekuestrua një sasi lëndë narkotike e dyshuar kanabis sativa.